Pas inspektimit të zonave pritëse të emigrantëve, Edi Rama dhe Gjorgja Meloni zhvilluan konferencën për mediat, ku kreu i qeverisë shqiptare zgjodhi të drejtohej publikut fillimisht në gjuhën italiane. Parlo in italiano perché Flasim italisht sepse këtu jemi në territor italian. Meloni të shprehë kënaqësinë që ju shoh këtu shëndoshë mirë në këtë zonë, që sipas një gazete italiane, është vendi ku veprojnë klanet, të cilat lidhen me trafikun e qenieve njerëzore. Në fjalimin e tij nuk mungoi edhe një herë shprehja e keqardhjes për të gjithë baltën që u hodh mbi Shqipërinë për shkak të kësaj marrëveshje. S'mund të mos shfrytëzoj këtë rast për të shprehur trishtim për gjysmë të vërtetat që janë thënë për Shqipërinë në mediat italiane. Të turprojnë të gjithë ata që të drejtën demokratike për të kundërshtuar këtë marrëveshje e kanë shndruar në një abuzim të pushtetit të katërt dhe kjo në kurrizë të shqiptarëve. Gjorgja Meloni falenderoi Edi Ramën në ndihmën që i dha për të luftuar emigrimin e palishëm, e vetëdijshme se të gjitha sulmet që janë hedhur nuk kanë atë në shënjestër. Është bërë një fushatë denigruese, por nuk jeni ju shënjestra. Pavarësisht suksesit ose jo të marrëveshjes, e gjithë kjo është pjesë e përbaltjes që i bëhet qeverisë italiane. Premtoj se në të ardhmen do të jemi më të vëmendshëm ndaj të gjithë propozimeve apo marrëveshjeve që realizojmë. S'mund të vëmë në rrezik marrëdhëniet e fqinjësisë apo me vendet e tjera. Kryeministri italiane njoftoi se qendrat pritëse do të hapen duke filluar nga 1 gushti, ndërsa zbatimi marrëveshjes do të nisë fillimisht me mbërritjen e 1000 emigrantëve. Qendrat do të jenë operative prej 1 gushtit, fillimisht me 1000 vende dhe më pas për të mbërritur tek shifra 3000 vende. Kostoja është 333 milion euro në vit, që përbëjnë 7.5% të trajtimit e migrantëve në territor kombëtar. Do të kursejmë 136 milion euro në vit. Brenda kampit të Gjadrit do të ketë edhe një zonë burgu. Struktura e Gjadrit ku do të ndalen emigrantët do të ketë edhe një hapësir ku do të mbahen emigrantët e burgosur. Rendi publik brenda perimetrit të qendrave do të garantohet nga autoritetet italiane. Por çfarë do të ndodhë në rast se emigrantët do të kërkojnë azil në Shqipëri? Keni dëgjuar ju që të vëm kujën apo të shkojmë t'i themi hajde merrni se do t'i hedhim det? Jo, i mbajmë në hotel dhe i paguajmë ne. Siç na kanë mbajtur dhe na kanë paguar ne të tjerët kur kishim ne nevojë, kur ishim ne afganët. Kryeministri Rama e konsideroi një marrëveshje zemre që financiarisht nuk i sjell asnjë përfitim Shqipërisë. Ne nuk kemi kërkuar asnjë euro, sepse në momentin që do të kërkojmë një euro, ne nuk do të ishim ne. Dhe Shqipëria nuk do të ishte ajo që është dhe që duhet të jetë. Një mik dhe një aleat që është aty pronto në momentin kur një mik i madh dhe një aleat i madh si Italia thot, a mund të na jepni një dorë? Kryeministra italiane Gjorgja Meloni ndër të tjera hodhi poshtë dhe akuzat e opozitës në Itali se kjo marrëveshje është një taktikë elektorale.